Aleluia, vlezë, lavdije Zot Krishtit. Zotit na bekoj, Zotit na forcoj. Falendrojmë Zotin që Zoti e bëri të mundur që unë të jem këtu mesin tuaj. Falendrojmë Zotin, ne kemi Zot gjallë, i Zot mirë. Na shoqëron, na flet, na mëson. Lavdije Zot Krishtit. Do të thonë jam shumë i kënaqur. Kush së mjeft që unë Florinuka, jam nga Puka. Vim nga kisha Tiranës, vizitojmë vlezrit kur kemi mundësi, kur kemi kohë, ishim në Verja, ja erdhëm në Korç, dhe ikim në Elbasan, lavdije Zot Krishtit, Zotja është i mirë, më ka bekuar, më ka drejtuar dhe më ka forcuar, dhe po na forcon çdo ditë. Është kënaqësi që jam këtu mes jush, lavdije Zot Krishtit. Po diskutosha sot mëngjes me motrat dhe me vlezrit tek shtëpia Vanit, po lexojmë se si zakonisht lexojmë çdo mëngjes nga Bibla dhe lutemi. Dhe në preku i qik të vargjet në Biblën, ku thot lumë ata që kanë zemën e butë, janë cilëshëm, janë të përkushtushëm, edhe po diskutosha me motrën sot mëngjes, e tash këtu shumë po thot Biblia na falë Zoti. Dhe po të rëgoshim dëshmit një një tjetër se si Zoti ka vepruar jetën tonë. Ne na donë Zoti shumë, po jemi shumë të pa përkullur, na falë që Jezu Krishti, dhe Zoti janë shumë i drushëm. Dhe më thonë, kur flasë, para jo shumë flasë për vetën time, pastaj flasë për tjertë. Zoti është i mirë dhe na dronë shumë, na falë. Më kujtojtë libra ati babaj që kishte dy fëmijë që i kërkoj pasurin tjetëri, pastaj u këthi i hapi krahet. A shumë na i hapë krahet Krishti, kur ne të pëndohemi me zemër. Edhe mos ta vëm dyshim vëllezër, unë kam provu në jetën time, Zoti ka hap krahët, kam qenë, kush kam qenë, ja ku jam sot. Tani më vjen keq të prek të shtypin një bubrec në rrugë. Jo që të flaskesh, jo që të jem i egër, jo që të jem nevrik, jo që të mërzitem, lavdije Zot Krishtit. Kush më ka njoft më parë tani thonë çka ndodh me Florin. A është i smur Flori? Çka ka ndodhur me Florin? Nuk jam i smur, po perënia është Krishti në mua. Amen. Edhe s'du të marr kohë, desha vetëm të lexoj çik këtu sa të mundem tek Mateu kapitulli 5 nga rreshti numri, nga vargu numri 1. Predikimin në mal, lumturit. Dhe ai kur pa turmen, unë gjitë në mal, dhe pasi ullë, ju afruan di shepujt e ti, atëherë ai hapi gojnë dhe i meson të duke thanë. Lumë s'kam si në frymë, sepse e tyre është mbretëria qieve. Lumë ata që vrapojnë, sepse ata do të, lumë ata që vajtojnë, sepse ata do të ngushlohen. Lumë ata që janë zemër butë, sepse ata do të trashgojnë tokën. Lumë ata që janë të uritur dhe të etur për drejtësi, sepse ata do të ngushlohen. Ata do të ngopen. Lumë ata që janë të mëshirshëm, sepse ata do të quhen, ata do të gjejnë mëshirë. Lavdije Zot Krishtit. Lumë ata që janë të pastër në zemër, sepse ata do të shohin Perëndin, lavdije Zot Krishtit. Lumë ata që përndiqen për qerat se për paqen, sepse ata do të quhen bitë Perëndis, lavdije Zotit. Lumë ata që janë përndjekur për hir të drejtësisë, sepse e tyre është mbretëria e qijeve. Lavdije Krishtit. Lumë ju kur do t'ju shajnë dhe do t'ju përndjekin dhe duke gënyer do të thonë të gjitha gjërat e zeza kudo kundër josh për shkakun tim gëzohuni dhe ngushullohuni sepse shpërblimi juaj është i madh në qiell sepse kështu i kanë përndjekur profetet që qenë para josh. Lavdije Zot Krishtit. Vlezër e motra, kjo Bibel po fletë për mu, për ju. Pse të shqetësohen, pse të mërzitën?
Lum jetë ati vlaj ati atësaj motër që e ka paqen. Lum jetë ati vlaj ati besoj që ka, ati besimtar që ka zemën e pastër. Perënia është i mirë dhe dhe na fërcoj, dhe na bekoj, dhe na drejtoj. Leze motra, po bisedosha me fëmijët e mi, vjen telefon e thanë, qa ke babi ti, ti sjen të rezim, thanë. Sepse mu mdishin fëmijët e mi që jam ai Flori që kam qenë para 4 viteve. I egër, i fort, pse më shikove, pse kështu, thash, babi thash, si jam ai person më, babi. Babi tha, mos është mami atjo afërteje. Unë po flasë me ju si jam njëni vlezër motra në Krishtin e u duhe. Edhe nuk majmë gjallë. Babi tha, është mami aty dhe ti po të mësën mami. Thash, jo babi, mami është me motrën ka dytu jam jashta. Së shkush me mu. Por, e ndjenjë shpirtë sepse nuk duhet të jemi më agresiv. Që ta trashgojmë, thë fjala Zotit token. Zemër butë që trashgojmë jetën e përjetëshme. Lumë jetë ati që për ndjeket, thot për fjallën ti me për emrin tim, sepse do të ketë jetë përjeshme në pasurin matë madhe në qijet në botë. E thot të shumë pasër, edhe profetet që ishin para nesh, shumë i për ndjeken. Pra vlezër mota, mos të kujtojmë se unë e kam kujtojmë dhe i dje, që po të bëna i kryshterë, do t'i kemë shesh me lule jetën. Unë jam besimtar i ri, kam 4-5 vite që jam që ledzoj fjallën e Zotit, që ju kam bindë Jezu Krishtit, dhe unë e thosha, po ta pranoj Krishtin, unë do të kemë dhe do gjedhe lek rrugës, do ta kemë jetën shesh, pa problem. Jo vlezër mota, nuk e kemi, nuk është ashtu. Duke vazhduar me njerëz biologjik, gjaku ton biologjik, e para vazhdon aty, do të përndjekem, edhe ja ta jo thot vla Flori këtu, do të përndjekemi, sepse vlaj, nana, babaj, biologjik, do të thot, qketi, ne e kemi, ne u vikë tu ndjek nasi me ju. Shkoj në Verë ndjek nasi, shkoj në Elbasan ndjek nasi. Shkoj ke familja ime biologjike, s'ndjej paqe. Ja visha ke vllai, unë us diç, thamë, nasi jam e madh jam. Kjo është vlezër motra kur jemi vlezër të krishterë, kjo është besimi mu, këto fjalë kanë prek shumë, lumë jetë ati që është i përullur, lumë jetë ati që ka zemër pasër, bujare, lumë jetë ati që pranon Krishtin, para poshtë. Vetëm i gjatë do të adim vlezër, do të binë flak në bine dhe ne nuk do të digjem. Do të binë flak në bine dhe ne nuk do të digjem. Perënia ka qenë me ne dhe ashtë me ne dhe ne besojmë që do tjetë me ne. Unë në kujtota ja fjala që thotë fjala Zotit, kur ashtë Zotit me ne, kush mund tjetë kundër nesh? Kush mund tjetë kundër nesh? Pse si pas ju shkorë që s'ka njëzë më shumë se kaqë? Ka korë që a më shumë njëzë? Ka Tirana më shumë njëzë. Por rruga thot fjala Zotit është e ngushtë, nuk e panojnë, se thyjnë zemën dot motra vlezër. Se thyjnë, nuk e thyjnë dot, është e vërtetë që nuk e thyjnë zemën dot që të vinë. Prandaj vlezër mota, një është nga Tropoja, një nga Punka, një nga Selaniku, një nga Vlora. Të përzgjedhur thot Krishti, të përzgjedhurit e mi do të vinë tek unë. Mu më preku shumë edhe ajo fjala që thot Jezu Krishti kur i vinë familja ta kërkojnë. Si tha Jezusi? Jezusi tha, familja, nana, baba, vlezit, kthej kokën nga dishepët, nga vlezit kisha. Këta janë, tha, nana, vab, vlo, motë, kush njek, kush banë urdhrimet e Perëndis. Edhe a ditë e mrapa, i kam thënë mami tim, mami, kam Krishtin para. Gruës tim, i kam thënë, kam Krishtin para. Pasta jeti. Edhe ajo të njëtë gjë për mu, kam Krishtin para, pasta jam unë. Dikur, thosht e gruja ime, po vdek e ti vdesun. Kur s'ishim besim. Dhe me thane kishim ba idhull një një tjetërin. Tani e di Krishti po të shkojnë, e di Krishti po të shkojnë, e lavdi Jezu Krishti. Nuk jemi ma ta njëz. Une për vetit, kur i njëj, kur e ledzej Biblen, une mush nga lot në shpirt. Në qanë zema, tham Zot. Cdi që të gjovësht, tham Zot më fërco, Zot më drejto, Zot me jep fuqi, me jep paqi, me jep dashuri, ma hiq krenari nga zemra ime, me përull, Zot, jo kuptim me fjasën përull që t'jem i përullur, sklav, po me përull mos kem krenari, mos thom jam unë, po ashtë Krishtin mu. Ashtë Krishtin mu, ne jemi të krishterë, vlezër motra, ne du t'jemi dritë jashtë ta kishte, ne du t'jemi dritë në familjen tonë, ne du t'jemi dritë ku do të shkojmë. Unë ndjek një zakponi, një vlatje në Indi, edhe e ndjek zakonisht
është pa mundur pa e ndjek një predikim kur flet në televizor, edhe në ka bërë shumë përshtypje kur thotë që une po të zdoj nga Korça Tiran, është pa mundur gjithë autobusi mos ta kuptojnë që jam i krishterë. Ose po të zdoj një avion, është pa mundur që mos ta kuptojnë që jam unë i krishterë. Nuk e ka të shkrytur i krishterë balë, asë në roba. Po e ka të shkrytur në krishterë në zemër, edhe me vepër, qa vepër është qa fletë, si silet. Si njëra, si edukata, drita ti. Edhe kjo du t'jemi ne vlezër. Mos të heshtim vlezër motra, se kam pa shumë të krishterë që pin kafe me vlezër, pin hanë, shëtitin, me mujtë të tërë, dhe nuk i tregojnë si krishti të dënë. Ashtë shumë, shumë, shumë problem kjo, të vlezërit e motrat. Të hapim gojen dhe të flasim, sepse thota ashtë është aty sot po lexosha, të korat janë të mëdha. Duhet që të flasim, gjuhë që të tregojmë. Një fjale vlajt në Greqi, Zotit dënë. Thash edhe mu, e di që Zotit dënë. Po Krishti, e di se qa ka bëha Krishti për ty? Ku di unë? Unë jam katolik. Unë baj kryq. Unë e kam muajnë plot kryqa. Por, a di që ma dha Biblion dhe zërë motra, mu nusës time, ishin dhe i qift tjetër me ne, familja nusës. Dhe i sot, Perenia, ka vu paqin mu, e lash lekun, e lash idhulltin, i heqa ata fotografit në përmur, i heqa atë doktrinën që du të shkojmë të kajmalë se vetëm atë janë Krishti, edhe që sot e tutje, Krishti janë shkuja mund. Edhe sa herë vlezër mota që ka qajtë zemër ime nga mrena, une jam lutë edhe mendja ime ka qenë në qilë, edhe Jezu Krishti ka vepruar në mu. Në ma ka dhanë dëshmim vlezër. Por ne jemi shumë qafort, na falë Jezu Krishti, jemi su kur ai mili kur e brun, e njërë që du të vinë, edhe ne po vim ashtu dashtë për e një asama shpejt që t'jemi dritë, që t'flasim, që t'bekojmë, që t'shpetojmë frymë nga njëzish, nga Krishti, për lavdinë e Zotit, jo për lavdinë tonë. Zotit ju bekovë vlezër motra, e Zotit e shumoft këtë kishë, e bekovët këtë kishë, e ju bekovë familje të uja, ju bekovë financat e uja, e fryma për e njësë qofë me ju, gjatë gjithë jetës ujë. Zotë ju bekovë gjithë dhe. Lavdi Krishtit.